Mes ditën e nesër me këshilli bashkiak Durrës do zhvillojmë mbledhjen e radhës në përmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës janë përcaktuar 5 pika të cilat janë. 1. Miratimi familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike deri 6% dhe fondi nga të ardhurat e bashkisë për muajin shkurt 2021. 2. Miratimi ndreqjes së gabimeve me karakter material në vendimin e këshillit bashkiak nr. 127 datë 24/12/2020 për sistemin e taksave dhe tarifave vendore në qytetin e Durrësit për vitin 2021. 3. Miratimin e disa ndryshimeve në vendimin e këshillit bashkiak nr. 126 datë 24/12/2020 për listën e mbrore të nxënësve të arsimit parauniversitar dhe konviktëve të shkollave të mesme profesionale që plotësojnë kriteret ligjore për përfitimin e bursave dhe pagesave për vitin shkollor 2020-2021. 4. Raport mbi veprimtarinë audituese të drejtorisë auditimit të brendshëm pranë bashkisë Durrës për periudhën 1/1/2020 deri në 31/12/2020 dhe 5. Për miratimin e përdorimit të fondeve të trashëguara nga viti 2020, të cilat shtohen buxhetit të vitit 2021 të Bashkisë Durrës. Po kështu, në rendin e ditës së mbledhjes së Këshillit Bashkiak, që pritet të zhvillohet ditën e nesërme, janë përcaktuar edhe diskutime dhe pyetje nga komuniteti.